Arritëm në minutat muzikore të emisionit ton, por ndryshe nga javët e tjera, kur flasim për realizimet e reja nga bota e muzikës, këtë herë theksin e vëmë tek tradita muzikore amerikane. Dhe vështirë të gjendet një qytet tjetër që ka kontribuar më shumë për krijimtarinë muzikore se sa Nju Orlinsi, djepi i bluesit dhe xhazit. Gati 5 vjet pasi Nju Orlins u përmbyt nga uragani Katrina, një pjesë e traditës kulturore të qytetit është rikthyer në një mas të madhe, fal mbështetjes që po merr pikërisht nga muzika xhaz. Një nga promovuesit kryesor të xhazit është muzikanti i njohur Irvin Mayfield. Të ndjekim kronikën. Për shumë vite, shumë më parë uraganit Katrina, xhazi po e linte New Orleansin. Vizitorët e klubeve të famshme në rrugën Bourbon preferonin rockun, muzikën country dhe tingujt e tjerë. Por pas Katrinës, vizitorët kanë treguar interes për trashëgiminë muzikore të qytetit. Kështu 2 vjet më parë, Irvin Mayfield e ktheu xhazin përsëri në rrugën Bourbon. Mayfield thot se kthimi muzikantëve të larguar nga stuhia ka ndihmuar në rigjallërimin e këtij zhanri. Çdo qytetar në New Orleans u zhvendos pas uraganit Katrina, por tani kemi parë shumicën e muzikantëve të kthehen. Mendoj se New Orleans ende mbetet i pari vend për muzikantët, që do të thotë se mund të qëndrosh në shtëpi dhe të kesh një punë të konsiderueshme dhe një jetë të rehatshme. Çuditem nga shumë njerëz që se kanë dëgjuar më parë jazzin. Përballemi me ta përdit. Përballemi me shumë dëgjues të rinj dhe e shohim punën në atë klub si një takim me amator apo adhurues të muzikës dhe i trajtojmë të gjithë sikur të mos e kishin dëgjuar asnjëherë më parë muzikën jazz. Ne duam që njerëzit të bëhen njohës të kësaj muzike të madhe dhe jazzit të vërtet. Të gjithë që vinë këtu ka një histori dhe është e mrekullueshme të flasësh me njerëzit para shfaqjes apo pas dhe ndonjëherë edhe gjatë shfaqjes. Ne i pyesim njerëzit nga janë dhe ata bërtasin, Dakota Jugut, New Hampshire. Është gjithmonë mirë të dëgjosh se ka shumë nga ata që jetojnë këtu dhe na ndjekin. Pra kemi njerëz që prej këtu e deri në Japoni. Irvin Mayfield, i cili shërben gjithashtu si ambasador kulturor i qytetit, është optimist për New Orleansin, me gjithë efektet që la Katrina. Ai thotë se muzikantët, artistët, kuzhinierët dhe të gjithë njerëzit e qytetit të tij do ta bëjnë atë të suksesshëm. History has shown when a good quality. Historia ka treguar se kur një numër njerëzish mblidhen së bashku, ata kanë sukses. Këtë e them nga që i njohë njerëzit e New Orleansit.